دیتاده داشون زانس نمسیمی نسوتو دوت نیهمی مچه وریسیل ده ارگانیزیمی نسای. چشت چه دوت ترایتویم یان چه وریسیا چندروره ده چه وریسیا وندوره. Qeverisja qendrore përbëhet nga këto organe. Kuvendi i Shqipërisë, që është organi më i lartë shtetëror, Presidenti i Republikës, që përfaqëson unitetin e popullit, Qeveria, Kryeministri, Zëvendëskryeministri, Ministrat, Prefektët e Qarqeve. Pra, këto ishin organet e Qeverisjes qendrore. Në monitor keni një pamje në një seancë parlamentare e kuvendit të Shqipërisë. Vazhdojmë me çështjen e dytë. Qeverisja vendore. Shqipëria ndahet në 12 njësi administrative të mëdha të quajtura qarqe, si dhe në 61 njësi më të vogla të quajtura bashki. Ato janë vende me lidhje të ngushta gjeografike, kulturore, shoqërore dhe ekonomike ndërmjet tyre. Në monitor keni një hartë administrative të Shqipërisë.